Dhe tani do t'japim bisedën që e zhvilluam ditë më parë në Borlenge me veprimtarin e dalluar Murat Koci. Në këtë qytet të krahinës së Dalarnës, Murati jeton dhe punon që nga viti 1992. Aktivitetin e nduar-duarshëm dhe punën e tij e ka bërë më të lehtë mbështetja që e ka gëzuar nga radhët e bashkëdhëtarëve të tij, por edhe nga rrethi suedez. Megjithse jo në numra është shumë si në krahinat dhe qendrat e tjera të Suedisë, shqiptarët në Borlenge dhe qendrat tjera të Dalarnës janë shquar për shumë gjëra, ndaj nisin biseden me Murat Kocin pikrisht nga ky këndvështrim. Shqiptarët prej që kanë ardhur këtu në Borlenge e Dalarna kanë qenë edhe janë të angazhuar me tregu edhe me punu për forcimin e identitetit tyre më pari, edhe ja kanë arrit në një mos të madhe të opinioni suedez. Dalarna edhe Borlenge e din mirë, fort mirë, se kush janë shqiptarët, ne përmes shqiptarëve këtu, Dalarna. Kanë pas një sjellje për t'u lakmu, kanë arrit me u integru në shoqërinë suedeze që është për lakmi, po edhe kanë arrit me rujt identitetin edhe kulturën shqiptare. Fillimisht, kur shqiptarët erdhen në Dalarna, kryesisht do thotë, si rëndëm në fillim, kanë qenë të sistemuar në kampe, në strehimore. Sot, ku ndodhen shqiptarët? Po mendoj këtu në Borlenge dhe në Dalarna përgjithsisht. Një pjesë e madhe aty në shqiptarëve që kanë qenë këtu në fillim viteve 90, kur kanë ardhur ashtu, saktë si po thutë janë që kanë qenë sistemuar në për kampe, në për kampet refugjatëve. Një pjesë e madhe aty na shprëngul prej këtu. Ka shku në jug të Suedis, Stockholm, Göteborg. Dhe kjo i ka detyru lidhjet familjare, studime, puna, i ka detyru. Po një pjesë e mirë aty ne kanë bëjtë ende këtu, edhe ata janë integru. Mund të them që dikun mbi 90% e shqiptarëve ndalona janë të punësuar. Do të thotë janë shumë pak ata që janë të pa punë, edhe ata që janë të pa punë ose studiojnë ose kanë ndonjë interes tjetër që i lidh me diçka. Borlenge sikur është qyteti juaj i përhershëm gati këto vitet e fundit, Murat. Sa u bën në Borlenge për ty? Saktësisht prej tetorit, vitit 1992 janë Borlenge rregullisht. Me pauzat shkurta kur shkojnë në lindje. Do thot nga viti 1992 në Borlenge. Çka ju ofron ky qytet? Me çka ju bën që të ndjeheni mirë në Borlenge? Ambienti uhet njëri. Një fanyre jam ambientu, kam kriju një rjetë që i thujt, rjetë kontakteve. Ata janë suedez, ata janë tuj tjerë, po shumica janë shqiptarë. Është një rreth që është dashtë kohë me ndërtu, me kriju, ajo më bënd të ndihë mirë, rrethi. Pastaj kam edhe një punë që i nevojitet gjithë njerit për të siguru një jetë, për të siguru familjen. Aktivitet të ka qenë i dalushëm nga vendosja jote këtu në Borlenge. Do të të kontributë të jetë personal ka qenë i vazhdushëm gjithë kohës, do të nga fillimi, por vazhdojnë edhe sotë. Çka ju bën që të ndjeheni mirë nga gjitha e punë që keni bërë deri më tash këtu në Borlenge? Një pjesë më bën ndjehem mirë se secili, më merr mendje, mu secili shqiptar që e kalon vendlindjen në një kohë kur në vendlindje ka qenë krizë dhe i shumë domosdoshëm me qenë atje në kemi lëndë, jemi mundu një farë mënyre edhe unë ndjej vetën mirë që një farë mënyre t'ja kthejmë pak burqin vendlindjes, sa do pak. Me aktivitetet tona, me aktivitetin tim personal, angazhimin tim, me atë kontribut që kam unë, modest, nga njëherë ndihem mirë, se diçka edhe unë kam kontribu. Edhe për shqiptarë të që janë, po edhe për çështjen kombëtare, për atë dhejmë për vendlindjen. Po diçka që të shqetëson, për shembol, ke mujtë nështë me basë bashku me shqiptarët, po s'ke arrit të bësh, ka diçka të tilë që të shqetëson dhe njerë, ose të cytë mendje nëse i denë, si kur ta kësha bërë edhe një punë të këtil, që nështë do të ishte e mirë, edhe për shqiptarët përgjithsisht, por edhe për qytetarët suedez këtu. Shpresat, idejet, planet, jam të mbaja, si të edhe të une, si të gjdo njëri ato, nuk realizuhen plotësisht asë njëherë, pas të nga njëherë ndryshuhen komplet.
kështu që ka shumë gjona që kisha dasht me qenë mandryshe se që janë sot, edhe kisha pas që me i bon mandryshe, po ato janë se janë. Kisha dasht që shqiptarët, kontributi jenë tjetë ma i madhë që shqiptarët shkollohen ma shumë, të dukohen, të shfrytëzojnë shancën se sistemi suedez i shkollimit jep mundësi për shkollim. Edhe ata do t'i nevojitin edhe komunitetit shqiptar këtu, edhe shoqëri suedeze, por ndoshta edhe vendlindjes ndonjë ditë. Puna jote është dalluar sidomos në organizimin e shqiptarëve në shoqata të ndryshme dhe vazhdimisht keni qenë aktiv. Mendon ti se ka ardhë koha që të ndryshojë diçka në veprimin e organizimeve të shoqatave shqiptare këtu, apo që ta ndryshojnë fokusin e veprimit këtu në Suedi? Shoqata shqiptare në Suedi kanë pas një barë që i ka pengu të krijojnë, të merren me aktivitete vërtet kulturore, vërtet kreative, që i ndihmon ata vetë vetiu. E gjithë vëmendja, e gjithë aktiviteti deri me tash, ose të mund të them deri para do viteve, ka qenë një drejtimsh. Ndihmohet çështja kombëtare, ndihmohet Kosova, ndihmohen familjet në Kosovë. Edhe aja ka marrë krejt energjinë, aja ka marrë gjdo aktivitet, edhe për kanë ndiku për të keq pak tek opinioni suedez. Kemi qenë shumë të angazhuar shoqata, por nuk kemi duk. Për posën ndoshta një herë në vit ose dy herë në vit në Solertor sot në Stockholm në një protest. Kjo ka qenë edhe e mira se shqiptarët sot Kosovë është e lirë, sot Kosovë është e pavarur. Edhe një kontribut modest është edhe i diasporës shqiptare edhe asojt suedisë. Njëriu punon, prandaj ata që punojnë nga njëra dhe mund të gabojnë dhe mund të marrin kritika për punën që ka bërë. Ju ka ndodhur që keni përjetuar kritika tila nga shqiptarët, por ose nga qytetarët tjerë këtë suedese, murati këtë punë, se është dashur ta bëj ose është dashur ta bëj ndryshe? Kur punon njëriu edhe gabon, pastaj kritikat edhe janë masë normale. Nga njëherë ato janë për mendimin individual, janë të pa drejta, nga njëherë drejta, kam pos kritikat ndryshme edhe nga suedezët, edhe nga shqiptarët, edhe individualisht edhe si komunitet. Ato nga njëherë i kam pranuar si kritika të mira, me qëllim mira, nga njëherë ka pos edhe asot pa drejtura, konkretisht dikun, vetëm pa ushall kritike. Të numërojnë gjitha aktivitetet që keni bërë, natyrisht edhe mund të bëhen, por përgjithsisht dihet që keni organizuar shumë veprimtari, jo vetëm në Burlenge, por edhe jashtë Burlenges, këtu në forma të drejtë për drejta, jashtë Burlenges në forma indirekte, duke qenë pjesë marrëse ose duke mbështetur aktivitete, iniciativa të lloj-llojshme. Keni ndjerë, apo e keni ndjerë veten se ke gëzuar për krahjen e bashkëdhëtarëve tu këtu? Kjo që të them, kjo është 100%, pa për krahjen e bashkëdhëtarëve këtu në dola, edhe ma gjerë, kishte me qenë e pamundur me bënë gjithë aktivitet që kemi bësë bashku. Unë nga një herë, që thujnë, vetëm e kam morë flamurin puna, idejit, gjithë gjonë ka qenë e tjerve. Kështu që mbështetja atyne, për krahja atyne, ka qenë vendimtare edhe ka qenë determinuese në gjithë aktivitet. Duke u marrë me aktivitete veprimtari, të cilat për një periudhë ju i keni konsideruar si të domosdoshme, natyrisht sigurisht që edhe kanë qenë të domosdoshme. A keni menduar ndonjëherë diçka për që në aspektin personal të zhvillohoni, të ngriteni më tej? Dhe nëse ju tani si mendoni, çka do të bëni? Aktivitetet e tilla morrin kohë. Morrin energji edhe domosdoshmërisht, gjithë ata, unë nuk jam diçka i veçantë, gjithë ata që kanë kushtu kaq kohë këtyn aktiviteteve, disa janë vërtet të rëndësishme, që kanë lënë shenja, disa mund dorës dytë ose disa edhe harruhen me njëherë si kur bura, kur shkrihet, po kohë kanë marrë, edhe në zhvillimin tim personal kanë ndiku. Në njërë e nënë jam zhvillu, kam një rjetë kontaktesh që është i mirë sa ordën, edhe për mu personalisht, po edhe për shqiptarët, që mund të shfrytëzohet në momentet caktuara, si kur sot këtë seminar, po nënë shumë njerëz që nuk, ose kanë morë pjesërisht, kanë qenë aktiv në të aktivitete, kanë posë kohë ma shumë me u zhvillu individualisht. Unë të thamë drejtën, tash kam fillu me mendu pak më shumë për vete,
për familje, edhe kam fillu të studioj. Jam të studiu në Universitetin e Stockholmit, Suedishtja 2, që u qujtë maherët, ose Suedishtja për të huj. Dëgjuat biseden me Murat Kocin, vestjerash a i konstatoj se suedezet në krahinën ku a jeton mësuan për shqiptarët përmes shqiptarëve të vendosur në atë krahinë, se mërgjimtarët shqiptarë u daluan me sjellje dhe integrim të mirëfillt, gjë që kjo ka ndihmuar atyre në ruajtjen e identitetit dhe të kulturës shqiptare.